Lulzim Basha konsideroi Edin Rama një kryeministër të konsumuar në sytë shqiptarve, dërsa Ilir Metën dhe Sali Berishën dy dinosaur të tranzicionit 30 vjeçar. Basha tha se trekëndshi Bermudus nuk mund ta ndalë atë në betejën që ka nisur, dërsa tha se do të jem në ballë të të gjithë shqiptarve. Ish kryetari kësaj partie ka ndërmarr një sulm frontal ndaj demokratëve që nuk mendojnë si ai. Ka marr logon e LSI-s, e ka çuar në KQZ dhe me logon e LSI-s po shëtit në këto 6 bashkit që bashkëkryetari tjetër i LSI-s i ka deklaruar tani u kujtua 12 muaj para zgjedhjeve lokale të rregullta ti dekretoi për zgjedhje të pjesëshme lokale duke sulmuar kandidatët e Partisë Demokratike. Janë bashk. Ky është trekëndshi i Bermudës. Arrin ta mbajnë njëri tjetrin në këmbë sepse janë një pakicë papërfillshme. Përballë një shumice absolute, e cila ju siguroj që shtrihet përtej rradhëve të Partisë Demokratike.